Në pak sekonda, presidenti amerikan Donald Trump ka dhënë një mesazh që po kënaq një botë të tërë. Gjatë një kohe pyetje, përgjigjesh me gazetar në shtëpinë e bardhë. Kur një gazetar e pyeti presidentin amerikan për incidentet, protestat e dhunshme, si dhe përdorimin e armëve në disa shtete, presidenti prerë dhe qartazi i tha: "Duhet të dish se e di shumë mirë kush po i financon këto protesta të dhunshme dhe këto lloj kryengritjesh. Por po të them se është gati gjithçka për t'i ndjekur dhe kapur financuesit dhe organizatorët." Trump e tha qartë dhe ashpër: "Gjithçka është gati për të kapur financuesin e dhunës, miliarderin spekulant Soros, atë birë." Një gjë po duket se nuk mund të vihet më në dyshim. Vendosmëria e presidentit Trump për të tharë moçalin dhe për të ndëshkuar këdo që me fakte, është armik i njeriut dhe shoqërisë së vlerave. Kohë zbulesash, kohë llogaridhëniesh, kohë dëshkimesh, fillim i ri, një epokë e re. Cilët kërkonin të bënin The Great Reset dhe kush po e bën në formën e tij, duke i përmbysur ata. Po dëgjohen hapa, janë hapat e Luciferit, po vjen të marrë Sorosin. Mast Channel. Please subscribe.